Serbia e ka në plan që të kërkojë një seancë të jashtëzakonshme për Kosovën në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Nismën e Aleksandar Vučić po bën përpjekje maksimale ta bëjë realitet shefi i diplomacisë Ivica Dačić. Pretendimi të dyve është se OKB-ja duhet të mblidhet për Kosovën, sepse këto, siç thuhet, po shembet rezoluta 1244, nuk po zbatohen ujdit e Brukselit e po shtyhet deeskalimi në veri. Këto tendenca i quan të padenja për seancë eksperti i raporteve ndëretnike Dušan Janjić. Në këtë moment nuk ekziston asnjë element në Kosovë apo në veri të saj përpos krizës potenciale që do të mund të ishte temë diskutimi e një seance të veçantë të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, sepse për këtë e kemi raportin e sekretarit gjeneral. Ky thot se kërkesa për një seancë në OKB është tentim i Vučićit që ta ndrejë pozicionin e tij për konsum të brendshëm dhe në dialog me palën kosovare. Për këtë nismë, kryetari i Serbisë bisedoi edhe me ambasadorin rus në Beograd, Aleksandar Bocan Harçenko, dhe ambasadorin kineze, Chen Bo. Këshilli i Sigurimit ka 5 shtete me mandat të përhershëm. 3 nga to SBA, Franca, Britania e Madhe njohin pavarësinë e Kosovës. 2 të tjerat, Rusia e Kina jo. Objektivisht, nëse Serbia bën këtë, kjo do të thotë se ajo po i çon porosi Quintit BE-s brenda kësaj dhe SBA-ve NATO-s, që krejt ajo që është bërë në kuadër të dialogut për normalizim, sipas rezolutës Asamblesë Gjenerale, përfshirë edhe ato që janë bërë nga vitit 2012 deri më sot, nuk janë të vlefshme. Ishte OKB që në shtator 2010 në anë të Asamblesë së Vetë të Përgjithshme vendosi ta dorëzojë dialogun Kosovë-Serbi në duart e BE-s.